çmimet globale të grurit në fillim të kësaj jave u toroqën nga nivelet më të larta disa mujore për shkak të thasirës që mbizetroi në Rusi. Ndonse në këtë vend filluan shirat, ato ishin në nivelet e ulëta dhe kërcënojnë të frenojnë të korat e eksportuesit kryesor botror. Temperaturat mesatare më të ftohta pritën për Rusinë jugore në gjysmën e parë të majit, pas nxehtësisë së rekord të prillit dhe ky ndryshim mund të jetë çelësi për shmangjen e humbjeve të konsiderueshme të tokorrave në mes të një pranveri jashtëzakonisht të thatë. Rusia jugore, e cila zotron më shumë se 30% të tokorrave vjetore të grurit të vendit, përjetoi prillin e saj më të thatë në një dekadë, pasi reshet arritën në vetëm 1/4 e normale së muajit. Një kombinim i tillë i thatë dhe i ngrohtë i prillit nuk është vërejtur në Rusinë jugore në të paktën 3 dekada. Shembulli më i afërt ishte viti 2012, kur rendimenti grurit shënoi performancën më të keqe të epokës post-sovjetike. Kompania konsulente bujqësore ruse Sovecon 2 javë më parë vlerësoi prodhimin e grurit në vitin 2024 në 93 milion ton, afër niveleve të vitit të kaluar. Humbjet e tokorrave në Rusi mund të jenë një ndim për furnizuesit e tjerë global të grurit, megjithëse alarmi ende nuk është dhënë, pasi Rusia kohë të fundit ka eksportuar vëllime rekord. Vendi ka dyfishuar prodhimin e grurit gjatë 20 viteve të fundit dhe tani regjistron një të pestën ose më shumë të gjitha eksporteve të grurit. Vite më parë prodhimi rus i grurit kishte një reputacion të paparashikueshëm për shkak të luhateve të paqëndrueshme të rendimentit, megjithëse rezultatet kanë qenë më të qëndrueshme dhe më të larta vitet e fundit.